Tani duhet të them ANK-s dhe atyre që fshihen pas ANK-s. Çdo banke shqiptare, mos guxo një lopatë të vetë me dheu, sepse dheu do e mbuloj turpin e kësaj afere korruptive. Kjo kontrat do varroset. Edi Rama, Belinda Balluku, Damian Çiknuri do të shkojnë para drejtësis, sotoj para kulbirase, para kishës lacit. Vetëm për karriken e ti, për pushtetin e ti, për pasurin e ti, refuzon t'i hapë Shqipëris rrugën e zgjidhjes politike. Refuzon t'i hapë Shqipëris rrugën e integrimit europian. A vetëm një përgjegjës që e shtyn tash 3 vjetë hapjen e rrugës tonë për Shqipërin si gjithë Europa. Dhe ky është njeriu që sa herë ka patur mundësi të vedhë interesat e shqiptarëve mbi pasurinë dhe pushtetin e tij, sa herë ka patur mundësi të zgjesë shqiptarët dhe jo banditët dhe oligarkët, ka vendosur kundër shqiptarëve, ka vendosur